Kristi Lamaj këtu është vetëm. Të gjithë Pik. Jemi vetëm këtu. Po këtu gjejmë njerëz. Ti ke ngelur vetëm. Ky është problemi me ty, që ke ngelur vetëm. Unë as e kam problem fare. Unë jam vetëm. Kam ardhur vetëm dhe do dal vetëm. Do dalësh shumë shpejt vetëm. Kiço Lamaj. Second. Ne. Me qenë se je kaq i vërtet, tu edhe të vërtetën. Çfarë do bësh tani? Do fillosh me paketa me mua. Mos i gale të mbash mua pishtarin. Mos i gale. Angelo. As të merr me ty fare. Po fare, fare. Mos të mirë fare me mua. Do ti e di që s'ta mban të merresh me mua. Si? Ti e di që s'ta mban të merresh me mua. Dhe ty? S'ta mban. Është shumë i qartë. Si ti, si Miri, si askush tjetër, s'ta mban të merresh me mua. Provoj. Besosh çfarë të duash. Provoj. A do të besosh çfarë të duash. Provoj. Angelo, cheers. Ty s'ta mban të besosh me mua. Ti tani do të ndërtosh marrëdhënien me Brikenën duke i mbajtur anën Brikenës. Veç për ta përdorur prapë Brikenën, veç e kemi pas marrëdhënie, më vjen shumë Po keq. përdor Loren, që ma the vet që po e përdor Loren, sepse të duhet të marrësh informacione kudo në shtëpi. E kam pyet ndonjëherë për ndonjë gjë në shtëpi. Kaq. Atë dhe çdo Po kaq, njeri po të tjetër. kemi parë për Atë dhe çdo njeri Po të tjetër kemi kam parë pyetur për ndonjëherë për ndonjë gjë që ndodh në Të shtëpi. mbajt anën gjithmonë. A të duhet gjë? Kur? A ke nevojë O, për gjë? Angelo, mos ju arsyeto fare. Mos duhet ajo. Jeni të fol me Kjo vete. tregon që ti je i pavërtet, sepse ti mendon që ajo goca ka Unë jam njeriu më i gabim, vërtet. ti mendon që ajo goca prap nuk është e Unë jam vërtetë. njeriu më i vërtet. Nuk je Unë dhe kjo 100% goca i sigurt për atë Unë dhe kjo gocë. goca këtu jemi më të vërtetët. Ju jeni të vërtetë. Ne jemi më të vërtetët. Duhet marrëdhënie me Më të këtë tash. vërtetët këtu. Se po hum marrëdhënie Veç e kemi Loren. pas, vërtetët më vjen jemi shumë keq. Këshyr më mirë, vëzhgo më mirë. Veç e kemi pas marrëdhënien e dy. Kështu që vëzhgo pak më mirë herës tjetër. Kjo është bukur, se sa më shumë të rri, aq më shumë nxjerr nga ai gjë. Rri dhe i çik, na tregon ai gjë të re, ç'a të vjen në mendje. Ti je afro me mua për të marrë nga mua, jo unë nga ty. Ç'a të kam marrë nga ty? Ti je afro me mua për të Një marrë gjë, nga mua. Një gjë. Se ti ke bërë çdo gjë dhe nuk ke ardhur gjë. kurrë ti flasësh me mua. Një gjë më thuaj. Rregull, Një gjë po më je thuaj. gjithmonë për të flasur për gjërat, unë kam gjithmonë kam Një gjë më thuaj. Një gjë më thuaj. Jo me ty. Një gjë më thuaj që Kjo kam gjë marrë. ka, ti më përzgjodhe mua, nuk të përzgjodha Për unë çfarë ty. përzgjodha unë ty? Ti u afrove me mua dhe më përzgjodhe çfarë? për t'u afruar me mua, duke më parë mua që për duke bërë. Ti erdhe tek po bëje mua, ti? jo unë tek ty. Ç'po bëje Atë që ti? ti nuk e bëre. Ç'a Atë që ti nuk e bëre. Ç'a po bëje ti? Atë që ti Të nuk bëj e bëre. viktimën, kopjen e tjerëve se bëj kurrë atë gjë. Atë që Më ti nuk mirë e dal bëre. të martën se sa të bëj atë që bën ti. Dil, Po patjetër. dil. Po se vendos tjetër. Po ti.